Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelet me titullin Fond 2 miliard dollar për pronarët e të përndjekurit. Ministri i Financave Ametaj bën bilancin për kompensimin e pronave dhe të përndjekurve. Duhen 2 miliard dollar, dëmshpërblim 11.000 trashëgimtarve. Vajza Zemajdarit rrëfen 20 vjet pas atentatit. Çështja le të rihapet. Pse është vrasja e shekullit? Intervistë ekskluzive. Flet Rodina Hajdari. I shëmtuar dekorimi Gafur Mazrekut. Ishte vrasësi i parë. Artan Fuga përplaset me Muç Nanon. Je blasfemist ndaj fesë. Ja cila është feja ime. Akademiku debaton me analistin në provokacia. Saljani sqaron vettingun e ri. Hetimi thelluar i pasurisë së politikanëve. Spiropali janë kundër reformës. Promovimi Kappa Oil, shqiptarja e vetme në panairin gjerman. Zëvendës ministri në Universitetin Evropian të Tiranës, Shkreli, si arkitekt do e restauroja teatrin, por e mirë kuptoi Erjon Velijen. Negociata me Partinë Demokratike, Idrizi ikën nga koalicioni me Partinë Socialiste. Deputetët e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet qëndrojnë me qeverinë. Nga Presh Zogaj botohet opinioni me titull Na ishte një herë Shëngjini, Amazona e vogël e Adriatikut. Në vend të hyrjes, provokimi kryetarit të Partisë Demokratike. Nga Fatmir Laçej botohet opinioni pasojat e ikjes në masë të mjekëve. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e parë sjell titujt rritje pensionesh për invalidët dhe të verbrit. Tabela me masën e shtuar, qeveria ka hyrë në fuqi me 1 shtator. Përfitimi për personat me aftësi të kufizuar do marrin 10.520 lek në muaj. Instituti i Sigurimeve Shoqërore, pensioni nuk mund të jetë më pak se 75% e pagës minimale neto. Skema e re të përndjekurit që marrin parat, dëmshpërblimi, hiqet kufizimi për numrin e kësteve për ish të dënuarit që jetojnë. Ametaj, përfitojnë 1.200 vetë, Braçe, të ngushtohet rrethi i përfituesve. Vettingu, Partia Demokratike, 200 emra në listën e zez. Mojsiu, pas gjyqësorit, politika. Ish presidenti, peshku i madh është figurativ, ne i dim kush janë balenat. Partia Socialiste, strukture posaçme antikorrupsion dhe reforma janë garanci. Këshilli i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Idrizi ndahet nga Partia Socialiste, merr mandatin për negociata me Partinë Demokratike. Nga Kristof Hasselbank nga Deutsche Welle ribotohet artikulli Politika kthen djathtas kudo në Europë. Nga Andon Andoni, opinioni ditës me titull Zoti dhe shkolla. Shtyhet pretenca për shullazin, prokurori, kohë të njohë dosjen, avokati, hetim pa prova. Teknologjia, transmetimi digital, autoriteti medjes audiovizive shtyn me 4 muaj afatin e analogut. Sot çelët ekspozita, Vladimir Myrtezaj, një fidem nga Greg Rama, Greg Rama, djali i kryeministrit. Intervista, sfidat e një vajze të kolme, Elda Kocia, luftë me shoqërin kundër paragjykimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, administrata shpenzoi 624 milion euro për turizëm jashtë shtetit. Rogtarët e shtetit bredhin për pushime verore në vendet ekzotike të botës, duke harxhuar më shumë se sa turistët gjermanë. Pastrimi parave nga bizneset e huaja, abuzimi me taksat, zhdukja 190 milion eurove dhe si u rrit borxhi jashtëm me 121 milion euro për një vit. Shpresa për demokraci të vërtet nuk venitet. Me këtë titull vjen kronika e promovimit të librit Demokracia nuk pret nga Frank Shkreli, botimi gazetës Telegraf. Promovohen në Tiranë tre vëllime të analistit politik dhe ish drejtorit të zërit Amerikës për Euroazin Frank Shkreli, Demokracia nuk pret. Presidenti Republikës Ilir Meta, mirënjohje për Frank Shkrelin dhe kontributin e tij në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Simon Miraka, zoti Shkreli dhe zëri Amerikës ishin zëri shpresës për liri dhe demokraci.
Zamira Çavo dhe Besnik Mustafaj. Të lexosh Frank Shkrelin, mëson gjuhën dhe kupton zhvillimin e pluralizmit dhe demokracisë në Shqipëri. Janë disa citime nga një speciale për promovimin e librit Demokracia nuk pret nga Frank Shkreli. Mëtej në faqen e parë të gazetës Telegraf vijojnë titujt e tjerë. Deputeti Ali Beaj, parlamenti nuk ekziston, jemi pa gjykata, pa rend kushtetus, Partia Socialiste nuk pranon vetingun në politik. Ish ministra Mirela Karabina, gënjeshtra e gjoja dhuratës për librin. Bursa për studime në Itali, ftes për studime falas në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Investigimi për qumshtin, specialistja, fshatarët i hedhin urinën e lopës për të ruajtur densitetin, ndotja 290 herë më shumë. Ekonomi, dekoderat, bëjnë biznes në kuriz të shqiptarve. Banka botërore, 23.000 shqiptarë nuk përballojnë operacionet. Kontrolli i lartë i shtetit, gati prangat për drejtuesit e aluiznit. Speciale, çfarfshihet pas djegjes së bibliotekës kombëtare. Bernard Zotaj, Peza, krahina simbole luftës antifashiste nacional shërimtare. Evdal Nuri, Berati në 74 vjetorin e çlirimit. Bashkim Pitarka, ish ambasador, ndërhyrja organizatës Kombeve të Bashkuara tek Alia, pasaporta amerikane për familjen Popa në ambasadën italiane, grindja për fen me diplomatin e Izraelit, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, përgjigje detyruar ambasadorit rus Karpushin, nga Nikol Lesi, reagimi ambasadës ruse në Tiranë në lidhje me shkrimin e botuar në gazetën Koha Jon. Shkrimi që mban të titullin i dërguari Donald Trump, Rusia fshihet pas ndryshimit të kufive. Në faqen e parë botohet shënimi redaksisë së gazetës Koha Jon. Koha Jon, për korreksi dhe profesionalizëm, po botojmë reagimin e ambasadës ruse në Tiranë, së cilës do t'i japim përgjigjen e merituar sot në gazetën Koha Jon. Por se paraprakisht na duhet i kujtojmë ambasadës në fjalë se nuk duhet i hyjë udhës pa krye të replikojmë gazetën e parë të lirë të Shqipërisë, e cila ka pasur shumë fortuna në këto 28 vite lirie. Dhe një gjë të vogël nënvizohet në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Mos luani rolin e të madhit dhe të fortit si shtet, edhe kur reagoni, pasi liria e fjalës mbetet më e madhe se sa perandoritë botërore. Nënvizohet në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Ilir Meta dhe Sali Berisha të prezentimi librit Demokracia nuk pret të Frank Shkrelit. Propozimi i Komisionit Europian, Kuvendi do të pranoj dekretin e Metës, Mazniku, ligji do të ndryshoj, do ketë mundësi për garë. Kryetarja Lëvizje Socialiste për Integrim Kryemadhi, vetingu i politikanve do bëhet nga institucionet e pakapura nga krimi organizuar. Reagimet, rëzimi dekretit të presidentit, Tabaku Vasili, Rama pastrim parash për mes lojrave të fatit. Mlidhet këshili komtar, Idrizi kalon në opozit, tre deputetet e partiz për drejsi integrim dhe unitet vazhdojnë me partin socialiste. Deputetet e partiz socialiste, vetingu në politik, Ermonela Felaj, drafti i partiz demokratike, një kopje e shtirur. Kejti Memetej, Lëvizja Socialiste për Integrim gre alarmin për drogën në shkolla, qeveria nuk po vepron. Zëvendës Ministri i Brendshëm, media të caktuara financohen nga grupe kriminale. Vendimi, autoriteti medjave audiovizive, rikthen transmetimet analoge edhe për 4 muaj. Cipras në Parlamentin Europian, mbështesim dialogun e vazhdueshëm me Shqipërinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita në faqen e parë titujt, kush na spionon të të huajt? Ekskluzive, rëfimi një ish ministri për Shqipërinë e fillimit të viteve 90 dhe një paralele me zhvillimet aktuale. Nga Ylli Çabiri, vjen artikulli ku shtrohen pyetjet, pse ministri Gjermani Koperimit u detyrua të kërkonte ndjes publikisht dhe një incident në Paris me ministri francez të ekonomisë dhe financave. Prishje e disa kontratave shumë të leverdishme dhe teoria shkatrimit të gjithçka e të regjimit komunistë. Një takim me kryeministrin italian Andreotti, dhe cili është kardiologu që bëri skandal në një konferencë ndërkombëtare mjekësh. Nga Arben Duka vin vargjet, a ka ndryshuar faqja e të gjithë qyteteve të Shqipërisë?
Nga Bedri Islami, debati, denoncusit e Ismail Kadares të kjurie Nobelit në Suedi. Një analiza nga baze Minxhozi mban titullin debati, populizmi i panevojshëm me transmitimet analoge. Gara, matura e vjeshtës, si të kontrolloni notat e tre provimeve të detyruara. Ministri i Arsimit bën me dije se ka filluar procedura për shkarkimin dhe konfirmimin e pagesës për plotësimin e formularit A3. Kafatos tarifa botohet artikulli Ura Transatlantike, Churchill, Bob Dylan dhe Rousseau. Një reportazh me titullin Kur të rinjt formësojnë një shpirt të ri rajonal, këtë janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt 20 vite nga vrasja e Zemajdarit. Fatos Klosi zbardh para paskenat. Ja tre pistat e eliminimit të tij. Berisha bëri gjithçka për të shpëtuar drejtësisë. Idejet Beqiri, vrasja e Hajdarit, skenari Berishës për të tentuar rëzimin e qeverisë. Grushti i shtetit më 14 shtator, kryet turpi Partisë Demokratike. Petro Koçi, për vrasjen e Hajdarit ka ende fakte të pasbardhura. Drejtësia të mos ketë frikë nga Sali Berisha. Ilir Meta nis pazaret për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Socialisti Angjeli, kandidatura nën mëng e presidentit. Opozita e ndarë në dy linja. Basha kërkon përballje argumentesh me qeverinë. Lëvizje socialiste për integrim bën sërish thirrje për revolta. Erjon Veliaj batërdi me tenderat. Ja si kreu i bashkisë ka shpallur fituesit pa garë. Zbardhet lista. Shpëtimi Drizi braktis tepsinë e pushtetit. Koalicion me Partinë Demokratike në opozit. Deputetët e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet vijojnë bashkëpunimin me Partinë Socialiste. Miratohen ndryshimet në ligjin për ish të përndjekurit politik. Favorizohen emrat që jetojnë. Do shpërndahen 2 miliard dollar. Kredite këqija të korporatave të mëdha. Banka Shqiptare plan për ristrukturimin jashtë gjykatave. Një koment nga Bardyl Beko mban titullin Mirë fatlumët që vizitohen nga liderët, po të tjerët. Nga Besi Bekteshi, nga modeli dhun ideologji në korrupsion politik. Nga Kemal Cenaj, të shtrënguarit pas Karigës. Cia, ja si nisën më 1954 aksionet për ndërtimin e hekurudhave, minierave dhe hidrocentraleve. Ndëshkim për këdo që dil të kundër, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt Dekoderat, vjedhja e hapur, projekti parashikon të pajisjen falas, dokumenti, sinjali analog fiket pasi pajiset populata 100%. Qeveria bën tenderin, nuk shpërndan 80.000 dekoderave familjeve të varfra. Legalizimet, 660 qytetarët që marin lejet në Tiranë. Kristian Preda, reforma elektorale të bëhet para zgjedhjeve të 2019-ës. Nënkryetari i Komitetit për çështjet e jashtme flet për shekullin. Duhet të shmangem blerja e votave dhe politizimi i komisioneve. Zgjidhja, vettingu i klasës politike përmes zgjedhjeve të lira. Miratohet ligji, ish të përndjekurit kanë marrë 17 miliard lekë. Do ndahen ende para për 262 ish të dënuar dhe 11.000 trashëgimtar të rrethit të parë. Komisioni Ekonomisë miraton ndryshimet në ligj. Procesi, avokatët e Shullazit akuzojnë prokurorin Hajdar Mata për prishje provash. Lulzim Mamitaj, komisioneri vetingut hetohet për falsifikimin e anglishtes. Multifunksionale, bibliotekat e lagjeve bëhen sala relaksi, mungojnë librat e rinj. Rezikohet që të hiqet bibliotekave roli parësor. Erjon Kristo, parat hargjohen për bunker, jo për literatur. Flet Tonin Çobani, kujtimet e Simon Rotës për Hidromenon dhe Fishtën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, çështja Çame, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet largohet nga koalicioni qeveritar. Idrizi, kam gabuar. Kryesia e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet vendosi largimin nga koalicioni qeveritar dhe nisjen e diskutimeve për të kaluar në opozitë. Shpëtimi Drizi, kam bërë gabimet e mia. Qeveria Rama përdori si çakmak Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet për marrëveshjen me Greqinë.
Marveshja me Greqin, duke mos përfshirë në diskutime çështjen çame, por dhe krisja e marrëdhënieve me Ramën, detyrojnë Partin për Drejtësi, Integrim dhe Unitet të braktisin koalicionin me mazhorancën. Shtyhet afati, transmetimet analoge për Tiranën dhe Durrësin rikthehen edhe 4 muaj. Autoriteti medjave audiovizive ka shtyrë fikjen e transmetimeve analoge për qarkun e Durrësit dhe Tiranës për 4 muaj. Vendimi që u përshëndet nga kryeministri erdhi pas reagimeve të shumta të qytetarëve. Rama, krijoni akses për këdo në sistemin e ri. Vetingu i politikës, Saljani, 200 politikan për ballë qytetarëve. Edi Rama nuk e do vetingun dhe nuk do të votoj atë. Çdo gjë do të bëhet hap pas hapi, do t'ju bëhet me dije sapo qeveria të shprehet e do apo jo vetingun. Ne jemi gati, presim përgjigje nga mazhoranca. I ftuar i parë i Fakultetit të Inxhinierisë dhe Arkitekturës, Artan Shkreli në forumet e Universitetit Europian të Tiranës. Teatri, një çështje komplekse, për të cilën nuk mund të ketë një qëndrim bardhëzi. I ftuar në një bashkëbisedim me studentë pedagog të Universitetit Europian të Tiranës, arkitekti dhe zëvendës ministri energjetikës dhe infrastrukturës Artan Shkreli ka diskutuar për çështjet e arkitekturës dhe ka prekur temën e shumë përfolur të shembjes së teatrit kombëtar. Ngërë që cikli karikaturave nga Bujar Kapegjiu, jashtë shinave, hekuru dhe shqiptare 1.2 miliard lekë abuzime, është tema e karikaturës së radhës në faqet e gazetës Mapo. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaza, mban titullin Kapitalizmi është human, rasti i themelusit të Alibaba dhe të ngjashmëve të ti. Nga Reti Azemi Duka, Europa e pasigurt në krizën e refugjatve. Nga Carter Johnson, asjell paqe e ndryshimi kufive Kosovë-Serbi. Nga Nashe Orgaqi, në rubrikën Obituary, botohet artikulli Homazh për romancieren Dhurata Bozdo. Në brëndësit gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Research. Fejzi Kolaneci, shkencëtar postmodern dhe lidhjet e universit me matematikën. Analizë shkencore për ardhjes së matematikës e ballafaquar me Biblën. Profesor Dr. Fejzi Kolaneci sjell një vështrim ndryshe të preardhjes hyjnore të matematikës. Janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema, 5 kandidatët e përfolur të opozitës, kush do tjetë sfidusi Erjon Veliajt? Intervista, Monika Kryemadhi, letë na kontrollojnë pasurit e familjeve, por jo të huajt, se na u bën si nën e babë. Rovena Gashi u shkarkua për përgjigje të pavërteta dhe deklarim të pamjaftushëm, kontradikta mes kontratave notariale dhe deklarimeve të saj për 2 apartamente. Hapen tendere 40 milion euro për 3 mbikalime në Unazën e Re. Skandali, mikrobe dhe urin në qumshtin që na shesin fshatarët. Nga Mero Baze bëtojt artikulli Populizmi i panevojshëm me transmitimet analoge. Nga Skënder Minxhozi, armët kimike, kalimashi, dekoderat. Nga Lorenz Vangjeli, vetingu në politik, asgjë nuk është si duket. Nga Klodian Tomori, transmitimet analoge, Shqipëria ka marrë jo pak kërcënime nga Bashkimi Evropian. Më mirë më vritë se sa të më rrahësh, Zef Përnose rëfen se si u prangos nga komunistët kur ishte 12 vjeç. Antena brënda familjes, Jari zbulon komplotin e Ramës me dekoderat, e dia që donte të testonte njerëzit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Shqiptarja.com sjell titujt Ndryshimet e fundit, ish të përndjekurit, ja ligjiri për dëmshpërblimet. Ministri Ametaj dhe deputetja Evis Kushi kanë sqaruar ndëryrjet e fundit në ligjin që shkon nesër në kuvend, cilat kategori të trashëgimtarve përjashtohen dhe kush përfiton nga ligjiri, si do të ndahen paratë për ata që kanë marrë deri në 2 këste. Lëvizja politike, ndahet Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Drizi shkon me Partin Demokratike, 3 deputetët me Partin Socialiste, Shpëtimi Drizi, Rama na përdori si çakmak, kam bërë gabim që i kam besuar çështjen çame. Vetingu, dosje shkarkimit, Rovena Gashit i dalin 930 milion lek tepër. Në rubrikën periferi nga Alba Maltezi vjen artikulli Të shpërndajmë të mirën apo të keqen. Mëtej në faqen e parë të shqiptarja.com vjojnë titujt e tjerë. Vetingu në politik, Ndreu,
nuk do legjitimojmë baltën e opozitës. Hetimin e bën strukturë e posaçme antikorrupsion. Intervista Fatos Klosi, pse Aleanca Partinë Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim do të dështojë në 2019-ën. Vettingu i politikanëve nuk ka kuptim pa verifikimin e pasurisë së familjarëve. Berisha meriton të gjitha dënimet që mund t'jepen në një vend. Ka një citim nga intervista e Fatos Klosi dhe gazetarit Adriatik Doçi. Dosje, si u zbuluan letrat e Skënderbeut me sultanët në arkivat e Napolit dhe Vatikanit, nga Gjok Dabaj. Vendimi autoritetit medjave audiovizive, shtyhet digitalizimi, rindizet sinjali analog në Tiranë dhe Durrës për televizionet. Seansa gjyqësore, shtyhet sërish pretenca për shullazin, avokatët, prokurorët kanë frikë. Dosje, shifyrit Toska me vare të shkullura dhe arkën e eshtrave të tijatit në krah. Është një dosje nga Ylli Polovina në faqen e parë në të gazetës shqiptaria.com. Gazeta Standard qelet me titullin për 1200 dosje. Ndryshon ligji për ish të përndjekurit, si do veprohet me subjekte që kanë më pak se 1 milion lekë dëmshpërblim. Demokracia nuk pret e Frank Shkrelit. Presidenti Meta, demokracia duhet ruajtur, mbrojtur dhe zhvilluar. Mori pjesë dhe ish kryeministri Berisha. Flet nën kryetari i Partisë Demokratike, intervista, Spaho i përgjigjet ballës dhe sfidon Partinë Socialiste, votoni projekt ligjin e vettingut të politikanëve nëse doni drejtsinë. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin A mjafton që një fakt ta dinë të gjithë për të qenë i vërtetë? Vettingu i politikës kryemadhi do bëhet nga institucionet e drejtësisë që nuk janë kapur nga krimi. Viti shkollor 2018-2019. Problematikat në nisje, institucionet me munges kushtesh dhe tekstesh mësimore. Itali, 13 arestuar, drogë dhe gjoba bizneseve, kapet banda mafioze shqiptaro-italiane. Ngjarja e rënd, Saran, u denoncua si i zhdukur nga familja, 31 vjeçari gjendet i varur. Thesaret e Shqipërisë që kulmuan këtë verë, nga kanionet e Holtës të Ujvara e Sotirës, janë tituj të faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Panorama Sport, Agoli, Shqipëria u adhuroi fitoren skocesve. Kapiteni me doza kritike, ndikua ndryshimet, por nuk ishte hera e parë. Doja të luaja, por jam profesionist dhe respektoj trajnerin. Nga Besnik Dizdari bëtojt editoriali me titull Trajnerin nuk është lojtari në ndeshjes. Ekskluzive, Vata, gaf me Bashën, por japse Panucci nuk mund të shkarkohet. 10 formacionet të ndryshme, japse kombëtarja nuk ka balanca. Leksioni nga Kosova, 5 ndeshje pa pësuar dhe në krye të grupit. Italia fiton duelin e shpresave, por Shqipëria bën me zemër Milanin. Rotacion për të tërë, kupa si çlirim, edicioni 67, turi i parë, të mdhenjt eksperimentojnë dhe eksperimentojnë, për disa është luksi tepërt. Bardh dhe Blut, frika për klane, mbledhje urgjente te Tirana. Liga e kombeve, Spanja çmonton Kroacin, Belgjika leksion Islandës. Intervista Matuidi, Juve me Ronaldon vjen Championsi. Ndryshime, të rinjë në provë, Partizani teston blerjet e verës. Shorti, zbardhet kalendari, kategoria e dytë nis me Halle. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.